Atëherë, si që pam edhe në një serdin që paraqitet ju, patrulla policisë ka qenë në qafë të Kasharit dhe distanca nga qafa e Kasharit në vendin ku ka ndodhur eksakt grabitja është 3.5 kilometra. 3.5 kilometra larg. I ka dëgjuar patrulla policisë krisma të armëve? Jo, patrulla policisë... Komisariati i Rinasit 3.5 apo patrullat e qafë Kashari? Zotëri më dëgjoj po flas unë, po të them patrulla policisë ka qenë pa vërtet, për atë po ju ndëry. Sepse e para qafë Kashari me vendi ku ka ndodhur ngjarjes nuk ka 3 kilometra e gjys. Kam dëshirë të zotëri të ose emisionit. Ka mos një kod minimalisht kur foli zotëri unë si ndërprerje dhe dëgjova me shumë respekt dhe kam dëshirë që më dëgjojnë. Jo, shumë patrulla policisë ka qenë në Google Map, shive të regjistë e Kasharit. Ka qenë në qafën e Kasharit. Në qafën e Kasharit e dislokuar me shërbim, me plan dislokimi, për shkak të ngjarjeve të rënda që na kanë ndodhur në këtë segment rrugor. Ka raportuar në sallën operative në orën 13:10 që Krismat i ka dëgjuar patrulla policisë? Jo, nuk ka dëgjuar. S'ka dëgjuar fare. Ka qenë zhurmë. Patrulla e policisë është vënë në lëvizje vetëm me pas njoftimit që është dhënë në sallën operative të drejtorisë vendore të policisë Tiranë dhe është nisë në drejtim të vendit të ngjarjes. Dhe nuk ka pasur, nuk është ndesur as rrugës me grabicit? Patrulla është nisë me automjetin e saj që ka në dispozicion të dislokuar me automjetin e shërbimit. Për shkak të trafikut të rënduar, patrulla ka lënë mjetin dhe ka lëviz në kënd. Një pyetje, zoti Loka, si shpjegohet që trafiku ka qenë i rënduar për policisë, ka qenë i rënduar për grabicit që ikën me shpejtësi? Se trafiku i rënduar kur është blokon të gjitha akset. Në këtë rast, grabicit kanë ikur shpejt, policia ka ardhur ngadalë për hir të trafikut. Ja ku është pamja. Kjo është pamja më e plot. Aeroporti i Rinasit, rruga që merr kthesën, rruga që e lidh me autostradën dhe këtu është autostrada që shkon më poshtë. Grabitja ka ndodhur diku në kodër Kashari. Thot këtu, domethënë grabitja ka nisur diku këtu, po? Te kjo pjesa këtu, te kjo pjesa ke rezervuari Kasharit më poshtë i bie, sepse i bie te epoka. Diku këtu, po. Ka ndodhur ngjarja apo më tutje në drejtimin. Ajo është autostrada, më. Merrni për atë pjesën atje. Po, është drejt. Kjo është autostrada Tiranë-Durrës. Okej. Ngjarja ka ndodhur diku këtu. Këtu është kthesa për është rezervuari tjetër aty Matan. Po. Diku këtu ka ndodhur ngjarja. Patrulla ka qenë këtu, po më thoni zoti Loka, në qafë Kasharit. Në qafë Kasharit. Dhe ndërkohë që patrulla është nisur në drejtim, grabicit janë nisur në drejtim të kundërt patrullës dhe kanë humbur rrugën e kthesës blendi vendi. Në afërsitë të kthesës është blu atje. Po, tek ajo pjesa blu. Këtu ka ndodhur ngjarja. Nuk kemi një kohë reale kur ka ndodhur ngjarja. Si se keni kohë reale? Sepse në sallën operative të drejtorisë vendore të policisë Tiranë në orën 13:24 është njoftuar për të shtëna me armë para Universitetit Epoka. Është shumë kollaj. Ai që e ka xhiruar me celularit ta jep orën fiks të videos. Kështu që konfiskoni celularin atij dhe e gjejmë çfarë ore është. Po patjetër, ora është procesi hetimor që do të zbarë të gjitha këto momente. Unë flas me fakte dhe me atë që pasqyroi dhe ju